Më dhemb ka barki. Qysh po do me vizatu lulën e vitit? Në kimono, kata, qysh? Jo, e, lulën e vitit do të qysh me vizatu si. Si. Si me pas pamper, sa vënë. A kryem cenzura? Gati se u kry, gati. U kry, u kry. Nuk po di çfarë detyrë shtëpie me ju dhonë diçka se kohëve të fundit e keni lëshu mësimin krejt. Mësës. Për me vjedh a do të më bëni mençë ma budall. Me vjedh nuk do të hiq. A do të tash më bëni mençë ma budall. Nuk do të me vjedh hiq. Jalla do të më bëni mençë me vjedh. Po i meq mi shkru, na po dala ma men. Po i meq me vjedh edhe nuk i hiq në burg. A ki po këta me kravata. Këtë hajna janë vjedhin edhe rrinë 20.000. Marjan, ruje se Pashki e hiqi kravatën. Pashki e hiqi kravatën. Ja Pashki për Pashkin s'po tham, unë Pashkin bash du me përshëndet. Të ashtu me mirë, si t'dim, si t'verë, si t'dim, ai nuk na kthen shpinën. Ai si vetë me pinë tavolinë Coca-Colën, po ja, do me renovu edhe shkollën. Në, shumë mirë. A di pse do të më bëni me që me vjedh? Për shembull janë konën tre shokë, tu udhëtu. Edhe hecën, hecën edhe untohen gati vdekuni. Ndërkohë e shohin një pleskavicë, Dy budallë janë kanë një i mençëm. Kur e shohin pleskavicën marrin torr budallët me hongër. I mençmi veç nalet. Këta kapën mes veti, bëhen pleskavica, tani ki i mençmi ha të trijat. Ani, Marjan, ani, me kaq të përfundojmë këtë orë, nëse ki naj sen me ju thonë publikut, urdhno thuju. Jalla shka me ju thonë veç. A ki naj përshëndetje të veçantë për Po i përshëndes krejtve, gjithë i përshëndes. Dom Novel posaçërisht nga Amerika. Edhe i përshëndes krejt këto çika. E, Sorën e Shnefit a ki naj përshëndetje, se nesër ka me shku për Zvicër. Sorë pak hollë ta kanë shtru ti, pasha gjak të Krishtit. Hollë pak. Ma trash, ma trash e ka lind Sora. Diçka tjetër sen a ki interesant me tregu. Jalla i përshëndes krejtve, i kisha apelu publikën, sidomos ato çikat që s'kan gjetë hala frajer. Më ma marrë dergjën dikush, për të të Shimi, orën e fundit.